Gjëri e fundit e Pogretecit që ka shtruar një sur pikpyetje shëndaj veprimeve të ndërmara nga prokuroria duket se ka theluar edhe më shumë e ndekum profesional në luftën ndaj korupcionit me sajt e spak duke quar këtë kontrast në një tjetër nivel. Avokati Idajet Beshiri në një intervist për ABC News tekson se kjo është një këmban alarmi mbi të cilën prokurorit e jurisdikcionit të përgjithshëm, por edhe gjykatat duhet të reflektojnë pasi reformën në drejtësi dhe luftën ndaj korrupsionit nuk mund të zhvilloj vetëm spak. Diferencat janë të dukshme. Për fatin e keq në këtë vend, reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit u konsiderua sikur, domethënë, do të përfshinte vetëm spakun edhe gjykatën e krimeve kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Dhe këto institucione tjera, prokuroritë e juridiksionit përgjithshëm, gjykatat e juridiksionit përgjithshëm, duket sikur nuk bën fjalë për to kjo reformë. Po ajo është një, kështu që nuk duhet të ketë diferencime të tilla. Duket sikur po bëjnë gjumin e ariut edhe duket sikur kambanat nuk bien për to. Ato e kanë të mbyllur veshët në këtë drejtim të luftës kundër korrupsionit edhe të paaftësisë që i ka mbuluar më parë dhe vazhdon ti mbaj të lidhura. Sipas Beqirit, ata që shkelin ligjin duhet të marrin përgjegjësi për mos ushtrimin e profesionalizmit, qoftë këtu edhe kreu i prokurorisë së përgjithshme, pasi ky nuk është rasti i parë.